Ata që manipuluan me votën e popullit e kanë vendin në burg. Kështu deklaroi lideri i AK-s Ramush Haradinaj pas një takimi që zhvilloi me kryesinë e partisë. Ai tha se e vërteta për secilin keq përdorim do të mund të merrej vesh vetëm pas rinumrimit të gjitha votave. Lideri i AK-s e ka vlerësuar të drejtë dorëheqjen e Meliza Haradinajt nga posti i krye diplomatës pas dyshimeve për përfshirjen në manipulim votash me komisioner. E për manipulime votash, 15 ankesa janë deponuar në Gjykatën Supreme. Rinumrim total të votave po kërkon kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Vetëm kështu si pas ti do zbardheshin keqpërdorimet e manipulimet e atyre që devijuan vullnetin e popullit e të cilët thotë se vendin e kanë në burg. Ai nuk e kupton pse ka kundërshtime nga dikush për rinumrim total të votave veç nëse si pas ti fshihen të tjera keqpërdorime që opinioni nuk i di. Dhe ne jemi të shqetësuar me keqpërdorimet që ka ndodhur në disa raste, nga disa komisioner ose vështus, pa ndërgjeshëm, edhe kërkojmë organet e rendit, e të ligjit, e të shim, kërkojmë që kriminalët e votës përfundojnë në burg, qitha partive, për këtë arsye ne kërkojmë rinumrim plot, pra të votave me presenzë të hetësisë, policisë që të vërtetohet e vërteta, pa gjithet e vërteta. Kreu i AK-s ka komentuar edhe dorëheqjen e Meliza Haradinaj Stublës nga posti i ministrës e jashtme e nga të gjitha strukturat e partisë. Kjo dorëheqje është një ndihmëse e madhe, është një mundësi që mos me lejuë asken me manipulur rezultatin, nikosisht në emër të askujt, edhe që isoj pra një herë për gjithmonë vota e shtetarit mos me manipulur. E ata të cilët po dyshohen se keqpërdorën detyrën zyrtare gjatë zgjedhjeve për dhënje e marrje rishpeti vepra të dënueshme sipas kodit penal, aktualisht janë në mbajtje dhe si prova u janë sekuestruar përkohësisht telefonat e tyre. Por persona të përfshirë, sikurse këta dy të fundit që po përballen me drejtsinë për keqpërdorime në proces zgjedhor, nuk do të mund të jenë më pjesë e proceseve të tjera, emrat e të cilëve KQZ-ja i deponon në prokurori si veprim i përhershëm i këtij institucioni. Në çdo proces zgjedhor, KQZ-ja nuk lejon emrimin apo angazhimin e atyre personave të cilët kanë marrë pjesë në procesin e kaluar zgjedhor dhe ku dyshohet se ka pasur parregullsi në ato vendotime. Çdo herë ka vepruar kështu Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Tutje Elezi tha se KQZ-ja është në pritje të vendimeve që do të nxjerrë Gjykata Supreme rreth ankesave që kandidatët për deputet kanë deponuar aty në afatin e përcaktuar me ligj. Supremja gjatë ditës ka njoftuar se nga 15 ankesat e deponuara aty, 9 prej tyre deri tash janë refuzuar e 6 të tjera ende janë në shqyrtim.